Νίκο Τζάσο, Αντμίρη, Σκανδερχού, Μπέμι, Ζήμι. 30 viteve 1960 drejtuar nga Myslim Alla, konsiderohet si e vetmja skuadrë që arriti të thyej hegemoninë e dy skuadrave përfaqësuese të ministrive, Partizanit të Mbrojtjes dhe Dinamos së Brëndshmes, duke fituar 4 tituj kampion në vitet 65, 66, 69 dhe 70. Ndërkohë 44 vjet pas largimit nga fusha e blerë, Fatmir Frashë, një nga legjendat e skuadrës së Tiranës atyre viteve dhe ekipit kombëtar, kujton me nostalgji karrierën e tij, nga fillimet e shkolla fillore 11 janari deri tek majat e futbollit shqiptar. U fillova të luaj këtu ke shkolla 11 janari. Interesante është kjo që një kushuriri im, që ishte më i madh se sa unë, tha mua, tha, diçka ti, tha, ti do rrish këtu mbrojtë që dia, tha. Mu sikur s'me erdi mirë, por s'kisha nga jamajat dhe duke nejtur si thonë si rastësisht, që trova me dhe ngele aty mbrojtë që dia. Xhavi Demneri ishte trajneri nga më të mirë që ka pas Shqipëria, erdi nga pa edhe në fund, kur maroj stërvidja, tha, këtë djali këtu, tha, Fatmiri, dhe Aureli, Veria, do të vini ditën e martë ku bën të shërbite partizani ke shkolla partijës. Dita e parë për një fëmijë si Bardhe Blu nuk harrohet për Frashin edhe pse kanë kaluar edhe 60 vite. Nuk na sinte gjumi si dhan të shkonim atje. Me gjithmen emocion po tem të jashtëzakonshëm. Mezi po pritesh ditën e martë duhet të shkoshim ke Partizani, teknikumet e bashkuar atje. Tashi do shkonim në kamp ke shkolla partijës. Imagjinoje tashi gjithaj rrugë gjatë, na u duk sikur ishin 5 minuta. Shkuam në stërvitje e na priti prap profesor Xhavidi, rinim si të ndrojtëm. Edhe erdhëm më mend dorën hala këtu e kam ke kurrizhi. Në atë periudhë jo të gjithë kishin mundësi që të kryenin shkollën e lartë dhe të evitonin ushtrinë. Ndërkohë që në rastin e një futbollisti të lakmuar, siç ishte edhe rasti i Frashit, detyrimi ushtarak bëhej edhe më i detyrueshëm, duke u shfrytzuar edhe si një formë rekrutimi nga skuadra e Partizanit. Partizani dhe Dinamo si thonë se kur donte me marrë në një lojtar, si thonë se nuk hezitonte të funksionon në shutje, unë shkonja ushtar, të qonte ke Partizani, të më po them po flasë për vetën time, dhe u gjvesha me nga robat e civile dhe vesha robat ushtarake. Dhe ngele atje për 2 vjetë. Ata morën në ushtarë, sepse ju duesha për ata. Panajoti shkoj në grupin e marinës, sepse Panajoti kishte dëshirë që të shkonte jo ke Partizani, po të shkonte ke Dinamo. Dhe Partizani e dinte këtë. Atëherë e morën ushtarë dhe e quen 4 vjetë, si thonë marinë. Ishte viti 1962 kur Fatmir Frashë kishte moshën e detyrimit ushtarak, që përkon edhe me kalimin e tij tek Partizani, por ai premtoi trajnerit Bardhe Blu Myslim Alla se do të rikthehej. Blimi ka qenë si thonë se mjesë më rea. Në të konte në i herë dhe mos haroni dhe gjithmonë do më mos haroni. Besim fagu, disa herë më patë tonë ku herë dhe fundi qëndrimit të ushtarë në tek Partizani. Shiko biografin, ke Partizani mund të siguro si pas një loj vërshësie, do më thëmë prandaj mendojnë mirë që do rrish apo së do rrish. Unë Leverdine kisha që të rrisha, sepse edhe nga biografie isha. Po ati fjallë në kisha thonë. Titujt e fituar nga Tirana jo vetëm nuk u pritën mirë, por për Bardhe Blu merreshin masa nga më të ndryshmet për t'u penguar, në fush ditën e ndeshjes, por sidomos për para saj. Diferenca ishte në mes Dinamos edhe Tiranës. Do shkonim unë, Beni dhe një tjetër më duket, tre veta kemi qenë këtë Tirana, kemi qenë ushtarë të marë në zborë, edhe imaginoje, të shi, të kërkonim që t'iknim, sepse të shkonim këtë e mensa, kërruhë ka vajzë, të hanim direktën edhe të shkonim, si thonë, direktën në shërbimi teknikumet e bashkuara. Edhe i komandantit nuk t'a la. Dhe mund kam urdhët që u kontrolloj juve dhe të shikoj se rrini apo së një deri në fund fare. Por e thëmë le, kena shërbimi atje, nuk e dimu që a keni. Për atë zotë, po them edhe nuk të shtoj një gram. Një herë tha, më kanë marrë në telefon tha dhe nuk ju le tha, as edhe i minut tha. Do rrini këtu tha. Ndeshja derbi ishin shumë më tepër se sa një ndeshje futbolli. Fakti që skuadra si Partizani dhe Dinamo ishin të plot fuqishme në zgjedhjen e elementëve, i bënte edhe më agresiv për të fituar me çdo kusht. Nga ana tjetër, kjo zemrat sipas Frashëve çfryhej me të thirrurat e tifozit në stadium, që nuk ishin thjesht një thirrje mbështetje për skuadrën Bardhe Blu, por ishte edhe një mesazh politik për sistemin. Partizani merrte në çdo pikë tjetër e Shqipërisë dhe merrte atë që donte. Zgjidhte atë lojtar që i pëlqente atij. Ata bënin ligjin. Partizani duhet arrifte të Tiranës, sepse edhe ata e dinin që Tirana ishte anti në gjithat fushat.
neshet mrena kanë pas dashje pa dashje edhe probleme politike. Kur ngrihesh tribuna ose karshia që ishte, më bërtisim që forca Tirana, po nuk ishte vetëm thjesht forca Tirana, ishte qik më shumë sësa forca Tirana, do më thënë, ishte edhe ajo urrejtje e mrenshme e tifozit. Pasi ka zhvilluar e 12 ndeshje me përfaqësuesen dhe pse me emra të mdhenjë si George Best, Beckenbauer, Müller e të tjerë, Frasher tregon se në ato vite pak informacion kishin për kundërshtarët se cilët ishin. Dije vetëm se ishte një skuadër e fortë dhe vetëm kaq. Ndeshjet e përfaqësuese shërbenin sipas qeverisë sonë edhe për të përhapur frymën socialiste. Ramiz Alija, thoshte që të fitoni sepse ja ti tregoni aty në që ja ku është komunizmi pra. Ti tregoni, domethënë tregoni vlerat e saj. Nuk ishte shumë e dendur takimet kur kishte kampionatin evropian. Duhet bëj një përgatitje si thonë sa i punën, po duhet luajtur edhe me skuadrën tuaj. Absolutisht s'diskutohesh fare nesër miqësore. Rrallë mund të jetë bënë një me nesër duhet ta me Algjerian. Në vitin 1972 vendos të lë futbollin për të vazhduar profesionin e tij si mësues i edukimit fizik, ndërkohë që pasioni dhe dashuria për sportin nuk e mbajti për shumë kohë larg. Në karrierën e tij Frashi është konsideruar gjithmonë si një nga mbrojtësat më të mirë të historisë së futbollit shqiptar. Ndërkohë që flet lavdrimet e sistemit dhe vlerësimet e asaj kohe për numrin 2 bardhë blu janë nga më të ndryshmet. Në vitin 1975 merr drejtimin si trajner i skuadrës së zemrës Tirana, me të cilën fiton kupën atë sezon dhe një vit më pas. Karriera e tij si trajner çoi në Kuçov në vitin 1981, kur për 5 muaj u sforcua për ta mbajtur skuadrën të mos brisnte një kategori më poshtë. Rrugëtimin e vazhdon më pas me Besën e Kavajës dhe me Dinamo që arriti të shpallet kampion, për të rikthyer sërish tek Tirana në fillimin e viteve 90, për rreth 10 vjet me moshat tek ekipi i parë, kur realizoi ndrën e tij të shpallet e kampion bardhë blu si trajner në vitin 2002. Por largimi i tij nga jeta aktive e futbollit e ka bërë të reflektojë më tepër se çfarë mund të bënte edhe më mirë. Isha jashtëzakonisht qep që të isha trajner dhe të bënja kurse. Pishman është kjo që të isha ngritur unë nga niveli, që të ngrihesh edhe niveli atyre, si ishte faj i fëmijëve, ose si ishte faj i lojtarëve. Faj i parë, para është bioni.